Kombëtarja U21 do të nisë të hënën grumbullimin për ndeshjen miqësore kundër Bullgarisë, që do të luhet në stadiumin Elbasan Arena më 20 qershor. Mesditën e kësaj të enjtë, trajneri i shpresave Alban Bushi zbuloi për media dhe opinionin publik listën me 22 futbollistët e thirrur për këtë sfidë. Trajneri Bushi nënvizoi se pjesë e ekipit në këtë grumbullim janë 8 lojtarë të rinj, ndërsa shpjegoi dhe mungesat e disa prej lojtarëve të skuadrës U21, mes të cilve edhe tre shkodranët, Dyshan Kuqeblu, Alivoda Ismaili dhe Prekën e Partizanit. Me thënë drejtën, kishim planin për të marrë lojtarë tjerë këtë radhë, pavarësisht edhe këta i kemi pas gjithmonë alternativa shumë të forta dhe shumë të mira. Pra ne quhet ekip kombëtar sepse mund të ketë mungesa dhe ne kemi një listë shumë gjerë për 40 lojtarësh. Na mungojnë shumë lojtarë këtë radhë, sepse ekipi i parë ne kanë ikur 3 lojtarë, si është Bajrami, Mitaj dhe Simoni, kemi Behar Ismailin që na mungon, kemi Ali Vodën që për arsye teknike, me gjithë Prekën për arsye teknike që nuk do të jenë, me mund të jenë pjesë e ekipit në vazhdim. Këta lojtarë të rinj që kanë ardhur janë shumë të mirë, kemi kohë që i shohim, janë lojtarë të perspektivës, që unë pres shumë nga ata, i kemi ndjekur në ekipet e tyre, nuk është se luajnë nivele shumë të larta, përveç Civejës që luan në Bundesliga me ekipin e Augsburgut në Bundesligë Gjermane, lojtarët e tjerët janë në kategori 2-ta, 3-ta mund të themi, por janë lojtarë të mirë dhe të rinj që do të premtojnë për të ardhmen. Për Ali Votën edhe për Prekën, mendoj që janë arsye teknike, thjesht do të shohim disa lojtarë të rinj që kemi marrë për të radhë, sidomos në qendrën e mbrojtjes kemi marrë 3 lojtarë të rinj siç është Zuka, siç është Pruti, edhe Zuka, Pruti dhe Dajko. Do t'i shohim këtë radhë sepse janë lojtarë që vinë për herë të parë përveç Dajkos, si ka qenë me ne në Turqi, por ka luajtur mbrojtësi të djathtë. Këtë radhë do ta provojmë qendrën e mbrojtjes, që është lojtar, është pjesë e AEK-ut. Sa i përket ballafaqimeve zyrtare, Bushi theksoi se në grupin ku luan Shqipëria nuk ka emra të mëdhenj si Spanja, Anglia e tjerë, por janë Rumania dhe Zvicra që të lënë të luash futboll, gjë që i bën optimist se do të bëjnë më të mirën e tyre duke kërkuar kualifikimin në grup.